Lëvizjet në nivel drejtuesi në institucionet e Durrësit vijojnë. Në këtë kuadër, Robert Kosta është emëruar në krye të drejtorisë së doganave të qytetit bregdetar. Ai vjen nga një përvojë pune si doganier dhe I është besuar drejtimi I njërës prej doganave më të rëndësishme në vend. Ndërkohë që ish drejtori I këtij institucioni, Luan Meçe, është emëruar drejtori doganës së Rinasit. Robert Kosta ka gjetur edhe mbështetjen e socialistëve dursak dhe është tashmë numri 1 I doganës së Durrësit që mban peshën më të madhe në vend.